Për mua është kjo. Komenti I Luiz Elit në lojën shpërblyese me Kiara Titon. Është thjesht epik. Kiara Titon ka publikuar sot në profilin e saj, lojën shpërblyese në bashkëpunim me një biznes, ku do të dhurohen plot 16 dhurata. Ndërton një makinë. iPhone 15 Pro Max. Bileta aq shumë të kërkuara për ndeshjen Shqipëri-Çeki. Mirë po. Përveç komplimentave që moderatorja ka marrë si gjithmonë. Vëmendjen sërish e ka marrë komenti epik I Luizit në postim. Në fillim të reklamës, kurieri I afrohet moderatores duke I dorëzuar një letër, për të cilin ajo pyet kurierin se për çfarë bëhet fjalë. Përgjigjen e kësaj pyetje e epikin nga Kiara, në vend të kurierit e ka kthyer Luizi në koment. Për mua, për çfarë bëhet fjalë? Jam postier muaj motër, unë I dërgoj dhe nuk I lexoj.